Vrau të bien, babai pranoi krimin, mamaja i humba të dy. Petrit Leka, i dyshuar i kryesor për vrasjen e Tobias në Adelaide të Australisë, pranoi fajin për krimin e rënd. 49-vjeçari shqiptar doli përpara gjykatës përmes një lidhje video nga spitali psikiatrik ku mbahet i shtruar. E bija Sabrina Leka, 20 vjeç, u gjetë vdekur në një makinë rreth 250 metra larg nga shtëpia e familjes në Kidman Park. Policia po kërkonte për vajzën, kur i gjeti të dy. Petriti kishte plagë të rënda në bark. Mamaja viktimës dhe bashkëshortja Petritit, Romina, tha për mediat vendase se krimi kishte ardhur si një rufe në qiell të hapur. Ajo tha se i shoqi nuk kishte treguar kur shenja dhune për para se të vriste të bien. Ai nuk është treguar kur i dhunshëm me mua, apo me ndonjë person tjetër të familjes. Ajo ka thënë gjithashtu se ishte akoma konfuze për arsyet e krimit, pasi si pasaj ditën e vrasjes, e bija kishte dalë me baban për një shëtitje, por nuk u kthye kur. Është shumë e lehtë nëse e di se dikush ka qenë person i keq dhe një tjetër është viktima, pasi e di se për këtë duhet të qash, por në të vërtetë kur nuk e di historinë, ndjen për të dy, tha ajo. Ndjej natyrisht që vajza ime është vajza ime dhe dhimbja nuk mund të më largohet kur. Është si kur duhet të mësoj të jetoj me këtë, por tani kemi humbur të dy. Leka i pritet të dalë sërisht në gjykatë në nëntor. Në funeral, mamaja Romina Leka i tha se kishte qenë një privilegj që kishte Sabrinën vajz. Shpresoj që të gjithë të kujtojnë kohët e mira që kemi kaluar me Sabrinën. Sot është shansi për të dhënë lam të mirë, por nuk do tjetë kur një lam të mirë derisa të takohemi sërisht e dashur. Do të të mbajmë gjithmonë në zemër. Ngjarja rënd ndodhi në Kidman Park në Adelaide të Australisë, aty ku jetonte familja shqiptare. Një orë përpara se të gjendeshin në automjetin luksoz të 20 vjeçares, nëna e saj kishte ngritur alarmin tek policia, shqetësuar sepse nuk po i gjente. Sipas policisë, ai dyshohet se pasi vrau të bijën, tentoi të vriste veten duke u vetë goditur me thikë në bar. Baba i dy fëmijëve u njoh me akuzën nga spitali ku qëndronën kujdesin mjekësor dhe në ruajtje nga policia. Natën e ngjarjes së rënd, Sabrina kishte dalë të festonte për fundimin e një periudhe intensive provimesh. 20 vjeçaria ishte studente mjekësie. Ajo ishte pranuar në Universitetin e Australisë Jugore pasi kishte dalë shkëlqyeshëm në provime. Sabrina ishte gjithashtu pianiste mjaft e talentuar. Miku i saj e kujton atë si një pianiste talentuar. Ajo po studionte imazhe mjekësore në Universitetin e Australisë Jugore. Sabrina Leka u gjet pranë babait të saj të plagosur rënd në një rrugë me emrin Adelaide. Vajza njihej nga shoqjet si një studente shumë e talentuar për imazheri mjekësore dhe për ambicioze, me nota maksimale, veç kësaj ishte edhe një pianiste shumë e zonja, thon ato.